Shumë shtëpi janë ende të tilla në çamëri, të boshta, të braktisura, si dëshmitar të kohëve të shkuara, kur këtu jetonin banorët e tyre autokton, shqiptarët. Në një pjesë pas masakrave të vitit 1944, u vendosën banorë të rinj grek. Të tjerat janë vënë në pushtetin e bimësisë e kohës, që pavarësisht gjithçkaje, nuk ka mundur t'i zhduk plotësisht. Pas tyre, duket sikur jetojnë ende shpirtrat e njerëzve të masakruar, nënave, babalarve, fëmijëve fare të vegjël, që fajin e vetëm patën se ishin shqiptar. Mira e mira njerëz të pafajshëm u vran apo vdiqën nga uria në një barbari për cilën edhe sot bota e qytetruar zyrtarisht hesht. Trupat e Napoleon Zervës u derdhën mbi çamëri. Krimet ishin të përbindshme, aq sa është e vështirë t'i përshkruash. Padyshim këtë më mirë se kushdo mund ta bëjnë ata që pan e prekën me sytë e duart e tyre në mënyrë të drejtë për drejtë të gjitha këto masakra mbi njerëzit e pafajshëm. Ndaj sikur më parë historinë, të dhënat, dokumentat, faktet, gjithçka kanë mbajtur përbrenda për një kohë të gjatë, do ta sjellin ata vetë, të mbijetuarit e masakrave të çamërisë. Edhe e morën nënën time dhe e torturuan me shofra hekri. Kuptoni vetë se çfarë mund të kenë bërë ata aty në atë shtëpi me gratë dhe vajzat, me gratë e reja dhe vajzat. Tetë veta kanë dhe kur ka fisi, ka shtëpia jonë, jo ka fisi. Edhe ngarkuam rroba, edhe neve fëmijëve na vunë në Samar, kupton? Që arritim. Do shta kanë punuar shumë që të bëheshim grekë, ne nuk ndruam dot fenë, nuk ndruam traditën tona shqiptare e ku të diun. Je këthyrë ndonjëherë ma atje? Ha? Ke vajtur ma atje? Ja, ja, planoj ma njerë daj. Bo, në në të keqen. Shtëpine ke parë më? Bo, jo. Planoj njeri ma atje vetë atje. Gjymtimet masive të organizuara ndaj shqiptarëve të çamërisë i kanë fillesat në vitin 1913, në masakrën e Selanit, ku plot 72 krerë, patriotë e intelektual, u vran pabesisht nga andartët grek në një ditë të vetme. Por kjo do të ishte vetëm një paralajmërim për atë që do të vinte më pas. Për të kuptuar më qartë se cila ishte struktura në çamëri, duhet t'i referohemi dokumentave. Sipas statistikave osmane të vitit 1910, shqiptarët në çamëri janë rreth 60.000 banor, nga të cilët më se 31.000 të besimit musliman dhe rreth 29.000 të tjerë të besimit ortodoks. Nga këto dhëna rezulton se grekët janë rreth 9.840 banor, pra 12%. Këto janë të vërteta dokumentare që nuk mund kurrësi ta nashkalohen. Statistikat konfirmohen nga shumë burime, përfshirë botimet e para shkencore në mesin e 2 të viteve 20 në Greqi, apo regjistrimet e mëpasshme të italianëve. Firmtari i pavarësisë në 1912, Bedri Pejani, në Kongresin Ndërkombëtar për Mbrojtjen e të Drejtave të Popujve, mbledhur në Gjenevë në vitin 1921, i ridorzoi zyrtarisht këto të dhëna. Megjithatë, vetëm 2 vite më pas, në 1923-shin, përmes traktatit të Lozanës, mira qa musliman u përdorën si popullsi shkëmbyese mes Greqisë dhe Turqisë. Por pjesa më rëndësishme e historisë duhet ende të vinte. Është viti 1944, më saktësisht 27 qershori, kur trupat greke u lëshuan barbarisht mbi qytetin e Paramithisë.
Kjo është fotografia e dalë në paramithi, unë, vëllai, djali gjagjajit tim. Në, nga paramithia. Sa vjeç ke qenë në vitin 1924? Unë isha 10 vjeç atëre. 27 qershorit, ditë e martë ishte, kur shikonim nga pengjeria, që gullonin si mizat, me mjekre deri këtu, zërvishtë, që po zbristin. U futën në shpinë tonë me... Nuk mund të them atë gjendje në atë moment, as vetë se imaginoj do të. Nuk e di. Si bishat. Në shpinë tonë ishë mbushur plot me grame, nusë të reja, me ashtu se thanë që duke vëna jo, shenja atje që nuk do të ngitet kjo shtëpi, thanë, ata o vërsullën përmi nusë të reja, përmi vajza, për, do me thënë një badërti, nuk mund të them, shumë ordinere, shumë të ullët ato. Aty vildin, aty vrisnin, aty qarës bërën aty, bile ajo sanie bolati, ose sanie nuri, që i thamë pak për para, apo jo, aty më basi bën ato që deshin të bënin me atë grua ata, përsta i vunë dhe benzine dhe dojën, mori flak sanie bolati. Historia e sanie bolatit është rëfyrë nga shumë dëshmitarë, mes të cilve djali i saj, i cili pa me sytë ti, nënën t'i shkrumboj nga flakët. Ajo ishte bia i një prej familjeve më të mëdha të paramithis, kulla e të cilve, edhe sot 75 vite më pas, qëndron në këmbë me madhështinë e saj në pjesën më të dukshme të qytetit. Të tilla makabritete ndodhen në shumë shtëpi, ballsyve të fëmijëve që detyroheshin të shikonin se si torturoheshin e më pas vriteshin prindrit e tyre. Kemi shpitë shumë të mbaja atje të forta. Edhe e morën nënën time, dhe e torturuan me shufra hekri, durët asaj kështu, edhe e lidhin me kokë poshtë dhe e varin poshtë në katua. Më mbajtën edhe mua atje për të më parë nëna mua që po e shifsha, dhe me thënë dhimbja e fëmis të dorëzon të pasurin. Unë e shifsha kështu, edhe qaja. Më kujtohet vetëm një gjithë të thomë, dhe me thënë që edhe kjo është e të mershme, që kur ishin një gratë atje, vajzat e reja dhe nuset e reja, i mbajtë në një shpi të sulotarës, në shpi në sulotarës, në shpi të kace, afër shpi së një afuzit. Aty i futën për një natë vetëm, gratë edhe vajzat, gratë e reja edhe vajzat. Aty i futën dhe ndë të gjonin vetëm ullurimat e tyre natën. Në shkollë, kur umblodhen të gjithë burat, aty që unë blodhën burat, unë kam një mendim, do më dhënë, aty u bënë masakrat më të më dhënë, nga kati i tret, i hidhin, basi i vristin, i hidhin njerë, ato burat poshtë, i plaseshin në tokë, edhe të lidhur, do më dhënë, i vristin të lidhur, jo nuk e zhidhi duart, i vristin të lidhur. Në shkollë ishte bërë kasaphane nga burat që kishin marë ata ati brënda. Edhe morën gratë, motrat, nënat, edhe të mbledhë trupat e njerëzve në përqese. Trupat zerviste në paramithi përdorën 2 godina si burgje për banorët shqiptarë. Në shkollë, u mblodhën burrat që u kapën dhe shumica e tyre u vran në mënyrën më barbare. Ndërsa, në burgun e dytë, për plot 6 muaj disa qindra gra, të moshuar e fëmijë fare të vegjël, u mbajtën të mbyllur. Ky grup i dytë, përveç abuzimeve të ndryshme, u la në kufit e Orisë, por jo vetëm. Shtëpi e madhe ajo, na mblodhën të gjithate. Atje kërkonte nëna fëmijën dhe fëmija nënën. Kush ka mbetur, kush nuk ka mbetur. Na nxirrnin një herë në ditë, rrinim në rresht, shtrinim dorën një lukë qiqera me krip. Kur mbaronin ato, vaje nesër. Paramithia u ngjyen në gjakun e njerëzve të pafajshëm. Sipas dokumentave, vetëm në këtë zonë u masakruan më se 600 e më shumë banorë, të gjithë civil, të pambrojtur, ku shumë ishin fëmijë. Por sulmet nuk u ndalën vetëm këtu. Përkundrazi, ato vijuan në të gjithë çamërinë, me të njëjtin vrullë njerëzor e thuajse të pabesueshëm. Paramithia
ishte vetëm e para. Sa vjeç i larguar nga Çamria? Çamria 10 vjeç. Jam 86 vjeç. Më duket se kam parasive, se kam ikur sot aq më dhim se Çamria. Kem pasur gjendje të madhe shumë. Baban e kisha avokatëm. Pasunie pa par. Pasunie pa par, e pa par. Çamria ka qenë me na, në ulëzim i madh. Kupton? Te zirat e babaj, pak më poshtë, kesh më bagjëm. Kupton? Për para ishë bagjë madhe me lule, me pe, me gjithë. Nuk te i të thash, ishë dukjani dhe kafeneja. Kishe një pusë të madhë. Para dukjani kishe edhe një rap të madhë, listë. Mela Haruni nga Luarati është nvesa e Mehmet Daud Buzës, një ndër figurat e njohura të Parisë së Çamrisë. Ai ishte mes atyre personaliteteve që reaguan shpeshherë për padrejtësitë që i bëheshin popullsisë shqiptare të këtyre anëve, ashtu siç nënshkroi edhe kërkesa për lejimin e shkollave shqipe. Miki Ismail Qemalit, Mehmet Daud Buza disa herë u burgos, e po kështu edhe djali i tij, Dauti, babai i Mela Harunit. 700 qipra zile që thoni juve, kishte larë me flori në janin në gjishim, që avari zive. Ato ngellë në tjetë tëra, i mbajtë në grekët, se i ngëneve nga lufta. I ngë ka greku, ra greku të në therte, të thaqë. I theri gruan atit edhe vajzën e pa mesit e ti. Në banarët, që nuk po bënë të gjithat të këqia të i banë. Që nuk punoj, të gjithat të këqia të i punoj, o shpër të gjithat. Nuk la gjemë bëra pa dore. Ana. Në dhe njerët halë e gjeshëm, njerët që të nëndë i mund të shkeshëm, anë gjetë rruga bari. Që të sëtë ma. Didi që i thotë vëllajim, nuk mund të shkoj, thotë. A ti e thotë sepse, po të ecë rrugës mund të shkelme në një vartë, në një fëmijë, thotë. Se edhe në rrugë i kanë varosur ato fëmijët e vegjil që vdikin. Edhe ashtu hapën, mja për 3-4 pëllëmba, shu, i fustin atje fëmijët e vegjil. 1286 persona u masakrua në Filat, 626 në Margëliç dhe Parg, po kështu, mbi 192 të tjerë në Gumenic. Këto janë të dhënat që përfshin vetëm disa ndër qendrat më të mëdha, sepse pati shumë të tjera që nuk u dokumentuan asnjëherë. Në kaosin e sulmeve, ishte e vështirë të kuptohej ajo që po ndodhte, dhe banorët përpiqeshin se kush të shpëtonte jetën e familjes së tij. Sipas dëshmive të mbledhura nga të mbijetuarit, rezulton se disa qindra gra u përdhunuan, e një pjesë e tyre më pas u vran. Mes viktimave, disa dhjetra janë fëmijë, nën moshën 3 vjeçare. Askush nuk mund të jap një shifër të sakt e të dokumentuar të numrit të viktimave të shkaktuara nga trupat zerviste. Mendohet se janë më se 3.000 civil të masakruar, të cilët në mas nuk patën kur një varë. Shumica e trupave u përvëluan nga flakët. Pjesa tjetër u bën ushqim për kafshët e egra. Ata u shuan, sikur të mos kishin ekzistuar kur. Nga Parga kanë vrarë të gjithë burrat. Gra dhe fëmijët i morën dhe i detyruan që të kthenin besën. Mbasi çnderuan të gjithë me forcë, i dërguan prapë në Parg. Gratë e masakruara me thika ishin Betullah Brahimi, Kiza Mustreti dhe shumë të tjera të coptuara me thika dhe sopata, por edhe fëmijët vegjil, Sanie Dure e djegur me vajguri, Kadrile Recepi e varur militar në oborrin e Met Brahimit. Përveç fëmijës tim, vran edhe shumë fëmijë të tjerë. Feta Zejnedi, 5 vjeç. Bedrije Zejnedi, 3 vjeç. Sejdin Zejnedi, 8 vjeç. Therën djalin 7 vjeçar Dino Pronjën,
e më pas Hamit Merin, Kadri Merin, Jakub dhe Tahir Merin. E po ashtu, Xhevit Prahon, Halim Prahon dhe Nehat Prahon. Sa veta keni humbur ju? Nga familja ime, nëna një, babaj dy, dy gjagjalar, pes, një motër që e lanë të gjallë në rrugë, gjasht. Nga shpia ime, brënda, duke më slogaritur tezen edhe fëmit e dajës. Kush të shifte? Ku do të shifshe? Kush të lente të dilnje? Vinin në çdo shtëpi që hynin, masakra bënin. Masakra. Djetën një nusën e një, e kishim tonë neve, ishte shtatë zanë, i qanë barkun, ato e kam parë me sytë e mija. Ja qa, sanë është kretë, në nafadilit. Edhe ja qanë barkun, ja nëzorën fëmin, ja therën, edhe ja dhunë në prerë, të vdekur. Kjo është skem e të mershme. Këtë një, tezen që e vranë në sytim, që e mbanë të nusja dajës, edhe unë, bënë dy. Tre e treta ishte edhe në naime, që e pashtë të varë. Të gjitha këto masakra u fshehën dikur dhe fshihen edhe sot në propagandën e rreme se popullsia Çame ishte bashkëpunëtore me nazistët. Në fakt, asnjë dokument serioz që ta konfirmojë diçka të tillë nuk ekziston. Ndërsa nga krau tjetër janë të njohura fotografitë e partizanëve Çam të batalionit Çamria, e jo vetëm. Gjatë periudhës së luftës funksionuan edhe batalionet mikse me partizan Çam dhe Grek, edhe këto të faktuara, si shtregojnë fotografit. Në qofë se ata kishin dëshim se ne, si që thonë Greket, i bashkunuan, sa më dëshin ata, 5, 10, 15, 20, bëhet gjyq për ata. Po që kanë me popullin e thjesht, që kanë me fëmijë, që kanë me gratë, që kanë me pleqt, apo jo, që i zhdukën dhe i bërën. Atëre, unë i thomë që ky është një genocid i pa treguar, i pa parë në njëherë. E në të gjitha këto masakra, bota e qytetruar në mas heshti. Krimet u mbuluan, realiteti u deformua, ndërsa fshatrat të tërë u boshatisën nga banorët e tyre. Edhe sot në Çamëri ka shumë shtëpi të tilla, të cilat qëndrojnë si dëshmitarë të një kohe që nuk mund të harrohet. Kur kalova në pazar, diku për jashtë gjej Avdyl Nurçen, një plak 84 vjeç që e rrihnin dhe e tërhiqnin zvarë si një qenë të ngordhur, duke e zhveshur. Kur shkoja rrugës, gjeja njerëz të vrarë rrugëve, fshatar, fëmijë, gra dhe burra. Në pusë të çimateve, pasi i therën, i hodhen brenda copa-copa tre burra. Filluan vrasjet në popullin e pafajshëm Çam, në gra, burra e foshnja. Përveç vrasjeve, zgjodhen edhe vajzat që në 15 vjeç deri në 30 vjeç dhe u çnderuan. Pasi hynë në paramisi në 27 qershor 1944, ushtarët e Zervës morën burin tim, Velin, 68 vjeç dhe Matherën. Ata donin të mernin edhe vajzën time, Shëquranen, por e shpëtova se ju dhashtë të gjitha parat që kisha. Zervistët Dhimo Pasko dhe Sotir Pasko më morën djalin tim Abedinin 19 vjeç dhe ma vran brenda në shtëpi. Veç kësaj u ndoj që edhe një skem për të përçar fetarisht shqiptarët. Masakrat u përqendruan mbi popullsinë muslimane si një mënyrë për të krijuar një vetdije jo të vërtet se vetëm ata ishin shqiptarë, ndërsa ortodoksit jo. Njëra palë u vra e u largua, tjetra, ajo ortodokse, u detyrua të mbyllë të gjithçka dhe të mohonte vetveten, siç ndodh edhe sot. Por kalvari i tyre nuk përfundoi me këto masakra të frikshme. Banorët e shumë zonave të tjera, apo ata që shpëtuan, nisën rrugëtimin e këmbë
drejt Shqipërisë. Ky ishte akti final i spastrimit të detyruar të çamërisë nga këta banor autokton të saj. Mira e mira banoru nisën në këmbë drejt Shqipërisë, pa mundur të marrin asgjë, por vetëm me çfarë kishin në trup. Në fakt, është një rrugtim i kopshëm ku burra, gra e fëmijë fare të vegjël, mendohet më se 2700 të tillë vdiqën nga uria, pamundësia apo plagët e mara. Rrëfimet janë më shumë se drithëruese. Seç të brene, seç të sulë, qamëri, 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 ma qamëri, seç të doqën qamëri, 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 ma qamëri, një malëkim të bre u dhe, qamëri, qamëri, mu haqim pa doke shtëpi. Askush prej të larguarve nuk pati mundësi të merrte më shumë se ndonjë copës buk apo çikërrima të tjera për të ngrënë gjatë rrugës. Gjithçka mbeti pas. Shumë fëmijë të moshuar që nuk e përballuan dot rrugtimin e gjatë, dhan shpirt pa mundur të mbërrinë në Shqipëri. Kur u tonëshim ata që s'kishin fare vdisën rrugës. S'kishin buktaj, kanë dekur shumë shumë rrugës. Nëna me vrap mushi një tenetje me vaj. U liri, më një tenqeret më dha me djath, mori miel, buku t'i futi në thes, në më një fas të tërë, edhe ngarkuan. More, ditë sa plashka, një kalë, kishim e një gomari, thoshim në atje, aqë keqët. Ngarkuan ato, dhja nisë për në fshat në krikohuar, thëmë, arritim. Atje ishë në shumë qamjone vetëm, ishë fshatrat shumë në jetë u live, po rrijëm. Një Mikala Majtja thonë se ka vine shi në rrugës, si mba një ndo të hidhë në lumë. Mbite shi në fëmijit. E ke parasisht. Se po ti kap të greku, do i therë të fëmijit. U kam që në 12 vjeqe, i mamën që di dhe rrugët e mija, i mamën që dhe sot vetën në qamëri, i di rrugët e mija kur kam qënë. I mamën të gjitha. Se më mirë, u jeshe madhe e më mirë babaj, ku dohe dhe edhe toka që i mamën, që, ato si janë tani ashtu, po i mamën ku kam kaluar me babanë. Edhe sot nëse gjagjaj që ti u do bi një buku të me të neqesat, edhe ma je vërë djallin këtu, me vërë djallin për hërë ajo kështu, edhe sa të mash djallin të isa, sa të bënd buku në ajo, më diki djallin, më ramë djallin, në, kështu në gjuhin tim, më diki djallin. Tetë veta kanë vdekur, ka fisi, ka shpia jonë, jo ka fisi. Ka fisi pasaj kanë vdekur në paramësitë, kanë vdekur vrarë tretë gjushestime, djelët e motrës. Memorandume i dërguan nga përfaqësues të shqiptarëve të Çamërisë, kryesisë së ministrave të jashtëm në Londër, e po kështu, edhe në Washington. Ato u ndoqën në vitet pasuese, deri në memorandume të dërguar Organizatës së Kombeve të Bashkuara, apo zyrtarëve të lartë të Britanisë së Madhe, e deri në 1945-ën, sekretari të shtetit në Washington DC, Gordel Hull. Komiteti Antifashist Çam u përpoj që thjesht të ndimonte të ardhurit në Shqipëri e të mblidhte dëshmitë e tyre, por gjithashtu të shkunte ndërkombëtarët për atë që po ndodhte. Të gjithë mbyllën sytë, ballë mira viktimave të pafajshme. Sot familje Çame që jetojnë në Shqipëri kanë pa kujtime të ruajtura nga shtëpitë e tyre. Kush ka patur më shumë fat, kanë ndonjë fotografi të zverdhur, të tjerë ndonjë shami, apo veshin e dikushme me të cilën u nisën. A ke qënë më në qamëri? Jo, s'kam qënë, s'më lënë të shkoj. Lënë të shkoj edhe sot shkoj. Nuk më lënë. Se kam lindur atje, s'më lënë të shkoj. Edhe në krua që vej më ashe unë, se krua në keshëm në këtu, ja si atje kroj, që vine i kamali i kroj. Edhe në krua në shos, sa heri që vete që su kur mbush ujë në krua. Të raj mamën dhe dhe sot vete e gjësht pintime. Ke qënë dhe njërë në qamëri, e këtë më? Në qamëri nuk kam bajtur. Desha të beja. Po ata që kanë linu në qamëri, nuk i pranë greku, se thonë do vinë të në marin malin. Nuk i pranon. Kam shkuar. Kam shkuar. Po kam shkuar me emrin, me pasaport, me një emër krishtere. Ishte djali atere, me demokracim që ikëm, shu emigrant, a i djali që kam në Amerikë. Edhe shkova me emrin e Marika Qirici, me një pasaport edhe me fotografin time. Nuk ndeta shumë. Shkova ke shpia ime,
edhe nuk më hapën derën. Këto janë vujtjet. Mal, vetëm mal. Edhe dhimbje, dhe me thanë, më kujtoheshin vendet ku ishim. Shkova ke shpia, më kujtoha nëna e varur. Shkova në vëndin tjetër në tutje tezen që e vranë, ishim rjeshtë të dyja, unë nëse dajse dhe tezja, që e vranë edhe ata. Të mbjetuar i tregojnë se ende në fshatrat e qytezat e Çamëris, ekzistojnë vëndet ku janë vendosur varret masive, me të masakruarit e vitit 1924. Për to, nuk thuhet asgjë. Autoritetet shqiptare greke heshtin, e po kështu, heshtin për shqiptarët ortodoksë të Çamëris. Ata janë aty, flasin sërish shqip, edhe pse për shkak të presionit të fort, deklarohen si grek. Andjesia, tashi, si i thonë, problemet nuk zgjidhen me mentalitetin asaj kohë që u krijuan. Do më thënë, ai mentalitet është i tillë që të marrë dhe unë pushkën dhe të shkoj dhe unë t'i vrasë, t'i bëjë, t'i ashtu, do më thënë, si që bëndë ata për mua. Pra, mentaliteti jonë i riu, sot që po flasu, nuk është i tillë. Sepse, pse s'është i tillë? S'është i tillë sepse këtë e bën politika greke, e bëri kisha greke. Pra, populli nuk ka faj në këtë mes. Kjo është njësia jonë që të kuptoj populli grek, të mos përsëriten me këto gjera. Ti kërkoj falje, falje është shlirim, shlirohet njeriu. Si kur të shkoja dhe njerë në paranthi dhe pastaj të vdisja, malë të madhë kam. Ta preka të dorezën e portës time të madhe, ta shkelja të derën time të shkoj të vëndi, ke shpia ime të shkoj të flej një natë. Nuk do të harri kur këtë gjë, sepse janë ata të tjerët që kanë vënë një mur të madhë. Willy Brandi, në atere ku shkoj në Poloni, në Holokausti, u çudit bota që ai në vend që të ulë kokën të ashtu, ai ranë gjunjë për pak sekonda, edhe u ngrit. Gjithë fotoreporterët e botës u habitën, edhe e filmuan, edhe tha vetëm kaq. Ne nuk ishim ata, do, në atë kohë që ata nazistët, do më thënë, bënë vraj. Po si Gjermanë kemi përgjegjësitë, në falni. Kaq, ja kjo është demokraci, kjo është bururi, kjo është çlirim, apo jo? Në gjatë mërgjyshi, është një nga të mbjetuarit e masakrave në Çamëri, që të gjithë jetën ja ka kushtuar mbledhjes së të dhënave, dokumentave e fakteve për këtë çështje. Ai sot, jo pa qëllim shpiruros të fotografi simbol, të bërë në vitin 1970 në Varshav, kryeqytetin e Polonisë, e që sipas tij nuk mund të anashkalohet. Ajo tregon kancelarin e Republikës Federale të Gjermanisë, Willy Brandt, që gjinzohet për të kërkuar falje për krimet e kryera nga nazistët. Jo pa qëllim, kjo fotografi është renditur ndër ato që ndryshuan botën, atë botë që mira shqiptarëve të Çamëris edhe sot u amohojnë me përdhunë. Çamëri, moj Çamëri, copa, copa, vande, vande, timat anë, unë këtë anë, amanet blikët në lanë, varët i lëmë në vatan. Çamëri, moj Çamëri, na mbeti loti në si, gjithë jetën pa të parë, mbetëm rrugëve të ndarë, s'ka një varë për t'i qarë. Çamëri, moj Çamëri, se ku provar nuk e di, si ti nuk pash në gjithë dynjan, po ta di që Çamëri, jesh e mbetën qarë. Shqiptarët e Çamëris, këta të moshuar të mbjetuar, nuk kanë urrejtje, nuk kërkojnë asnjë hakmarrje, por vetëm drejtësi. Mundësinë për të prekur tokat, shtëpit, varret e të parëve të tyre. E kjo, në rast të parë është njerëzore e nuk ka asnjë lidhje me ekstremizmin. Është një mundësi e mirë për të treguar se mund të ecim përpara, mund të ndryshojmë për të bashkëjetuar vërtet në një frymë europiane. Për Gjumë Shqiptare, Marin Mima.